Tani, dy fjalë Ministre e Drejtësisë për aktin normativ të dieshëm, për mënyrën, për mekanizmin si do bëhet dalja nga burgjet për 3 muaj atyre që 600 personave që përfshihen në këtë akt, sepse edhe për këtë ka pas pyetje dhe mbase duhet bërë një rinën vizim, ndërkohë edhe unë duhet a di ku çfarë po bëhet aktualisht tani që flasim për këtë, për të implementuar aktin. Me kryerjen e këtij akti normativ, që ditën e vjeshme, drejtori i Përgjithshëm i Burgjeve, në bazë të urdhërimeve të aktit normativ, ka nxjerrë të gjitha udhëzimet për ngritjen e komisioneve të cilat do të bëjnë shqyrtimin e dokumentave dhe dosjeve administrative të shkollës të numrit që përfiton nga kriteret e aktit normativ. Pikërisht është komisioni i çdo IEVP-je, të cilët do jenë ata të parët që do të shqyrtojnë kërkesat dhe dokumentat e kërkuara nga legjislacioni. Fillimisht janë miratuar dy formular tip të kërkuar në aktin normativ. I formulari i parë, i cili është kërkesa që do të thotë nga i dënuari i cili mendon që kërkon kriteret dhe ishi drejtori i institucionit. Formulari i dytë ka të bëjë me formularin ose deklaratën e përgjegjësisë që merr dënuari për të përfituar nga akti normativ për të shëndruar në shtëpi, pra nëse dëshiron ta marrë, ta përfitojë. Dhe deklarata apo formulari i tretë është formulari që paraqet çdo familjar i cili jep përçim që ky i dënuar do të shëndrojë në banesën. Të gjitha këto formular janë publikuar njëkohësisht edhe në faqen e internetit të Drejtorisë Përgjithshme Burgjeve. Nga ana tjetër, komisioni i çdo IEVP-je, i cili ka vetëm 5 ditë afat sipas aktit normativ, po komunikon me të gjithë familjarët të cilët figurojnë nga paraqitjet e kërkesave të çdo dënuari sipas listës paraprake që ka përgatitur çdo IEVP, duke i komunikuar dhe duke informuar familjarët se cilat janë dokumentacionet që do duhet të sigurojnë ata, apo njëkohësisht dhe përfirmosur të deklaratë të tjera tashmë është bërë. Për sa i përket dokumentacionit që kërkohet nga të gjithë familjarët e të dënuarve ku do të shëndrojnë në banesat e tyre, janë në radhë të parë një vërtetim i banesës, por të cilat janë dokumentacione të cilat sigurohen nga vetë drejtoria e përgjithshme Burgjeve, meqense keni përfshirë në të gjitha dokumentacionet që mund të merren online dhe të detyruar institucion shtetëror për të siguruar ato, certifikatën familjare për të kuptuar lidhjen e familjes e personit bashkë me të dënuarit dhe gjithashtu një ashtu si thash deklaratën e përgjegjësisë për realizimin dhe zbatimin e të gjitha rregullat bashkuar në aktin normativ për të dënuarin. Nga ana tjetër, të gjitha rregullat brenda kësaj fazi tranzitore kanë filluar që ditën e vjeshtme, kanë komunikuar me prokuroritë në formë shpresore, me prokuroritë e rrethëve, por njëkohësisht edhe me lojtë e policisë vendore për të marrë informacionin e nevojshëm lidhur me kriteret ndaluese që përmban akti normativ, nëse këta persona të dënuar janë në një proces hetimi tjetër, nëse kanë rrezikshmëri në ambientin, në qytetin ku do të jetojnë për këto 3 muaj, por njëkohësisht edhe për të kuptuar rrezikshmërinë dhe nga institucionet të tjera. Pra, gjithashtu shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve është përfshirë në këtë proces për të nxjerrë të gjitha rastet ku të dënuar mund të kenë qenë problematik apo kanë pasur masa në qëtë qëndrim në këtë institucion. I gjithë procesi administrativ është mirë reguluar nëpërmjet akteve të nxjerrë tashmë nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Sot është normuar edhe ngritja e komisionit të ankimeve i posaçëm, i cili ka një përbërje me 7 anëtarë dhe do të marrë në shqyrtim çdo vendimarrje e cila do të mohojë të drejtën e personave që kërcojnë kriteret ligjore, por nuk garantojnë aspektet tjera filtruese me qëllim që të garantojnë dhe siguria dhe respektimi i rregullave gjatë qëndrimit në shtëpi. Për sa i përket numrit total i cili është përgatitur ose është nxjerrë deri tani, është 600, ashtu siç ne kemi
kurkisht, por kjo nuk do të thotë që do të jetë ky numri final, pasi pa dyshim do ketë ulje të tillë nëse disa të dënuar nuk do të garantojnë pikërisht elementet të cilët janë vendosur si garanci për të siguruar edhe rendin dhe sigurinë.